The evidence will show a typical pattern occurred in which the Serb forces would nearly encircle a town or village, leaving one avenue of escape. The VJ would commence shelling with artillery and heavy weapons. Then the MOOP units, including special units and volunteers, would enter the town, force the people out, sometimes killing or raping as they did so, and often looting and then burning the abandoned houses. And so the massive convoys seen in the international media quickly came into existence from the end of March 1999. When I confronted Mr. Milosevic with that, he said that they were just picnicking, so I shouldn't be concerned. They were just on a trip, having picnic. I think I said that it was strange to have picnic with all your belongings on a tractor trailer. I said that I had seen some of this myself, and I had credible reports from international observers that this was happening. And I said that in a response to his statement that I was watching too much CNN, because he said that I was fooled by CNN. Pas ju fotën forcat serbe në Bellanic, fillimisht kanë fillu me djegjen e shtëpive. Në pritje të në hyrje të fshatit kanë dalë disa burra rreth 60, dhe ata më njëherë kanë fillu më ra nga policia dhe ushtria serbe. Kanë fillu plaskat, plaskitja, ka fillu dëbimi edhe vrasjet. Edhe në këtë mënyrë, domethënë, popullata është detyru me dhunë të largohet nga fshati. Aty ishin të mbledhur rreth 80,000 banorë të fshatrave të ndryshme, të komunave të tjera, për rreth Sierra Oveci, Drenasi, Shtimja, Lipjani, Suareka dhe Malisheva. Po këto kolona i drejtonte policia, ushtria dhe paramilitarët serb. Ishin të armatosur deri në dhëmb. Ishte data 28 mars vitit 1999, kur filluan të djegën shtëpit në fshatin Sfaraçak i Epërm. Gjithë banorët e fshatit filluan të largohen prej fshatit, kështu që edhe na ju bashkan gjithëm asaj turmës të njerëzume. Ishte një kolonë shumë e gjatë. Nuk pon të thot në ndoshta ndonjë shifër e saktë. Ka menduar se ka qenë një kolonë prej 5.000 veta, 50.000 veta. Jo s'disht të situazohen njerëzit, ka t'jam banin mirë, po ja vlenë të provoj, me qënë se mendonim se të gjithë do të navresnin, atër ja vlenë të provoj të ikin nga fshati. Dhe kështu, turma filloj atyre dhe shtëpisime, një lugine është përbas shtëpis Livadët dhe lugina, dhe të gjithë ashtu me gra, pleç, fëmi, si ishin, filluan të ikin, ju thash edhe fëmijëve të mi të bashkohen të urmës, me gruën. E vesha uniformën prej imami, dhe shkoja në drejtimin ka rrugës kryesore, dhe pas një 500-600 metrave,
Hasa në një ushtar ju prezentova dhe e pyte pse është këtu krisma në fshatin tim. Ai më përgjigj kështu: kemi marrë informacione se është lemru UÇK-ja në fshat. Duhet të zbrazit fshati, ne për mi luftu ata, po për mi... Unë i garantova se nuk ka pas UÇK, edhe nuk ka, por si dhe qoftë, a i më dha urdhër që me nxjerë popullatën për shpijave. Dhe të nesërmen, në ora 7:30, kitër popullata ka qenë rrugë, me traktor, me kultivator, ka pas kamion, vetura. Në atë ditë, me një prillë, nëse nuk jam gabim, filloj një valë shumë e madhe e njerëzve, një lumë i pandërprerë i njerëzve, i eskortuar nga policia serbe, cila shkonte drejt fush Kosovës. Në fush Kosovë, pastaj do të detyroheshin të hipnin në tren, deri në kufirin me Maqedonin, do të ndaleshin në hante e lezit, dhe prej hanit e lezit e tutje do të esnin në për hekur udh deri në kufirin e Maqedonis, ku do të shëndroshin refugjat në momentin kur do të autoritetet Maqedonëse do t'i pranonin si të tiju. Kur kemi arrit në stacionin e trenit, më shduk që e gjithë Prishtina ishte aty. Fmi, gra, pleq, tri shtum, të lodhun, të raskapitun. Në basi që kemi mbri në hante e lezit, afër për fabrikës së qimentës, treni ka ndaluar aty. Dhe të kemi qenë të rrethekuar nga të dy ante e trenit nga forcat të cile ishte në tren. Për një herë është dhënë urdhër që të zbresim nga treni gjithë, dhe kanë fillu të kërkimi i leve të njoftimit. Kur kemë punë qendrë, çdo pjesë e trotuarit të qendrës, ka posta, ka hotel Metohia, ka hotel Korza, të gjithë ka qenë e mbushë në plotë për plotë me popullatë, dëbume e të bume në qendrë. Nërsa në mes, kanë qenë kamiona të mbulumë, kamiona frigoriferë, autobus, shlepera në mesin në sheshin e pesë, ku u fuqin populata edhe i dëbëshin në drejtim të Shqipërisë. Ne fillimisht në ishte bombarduar dhe në ishte djegur shtëpia, po ashtu ishim detyruar të dilnim më dhunë nga Kosova, ishim ngarkuar në trena edhe në trena madhrash, dhe kjo është mëse e ditur ditë botërisht, sot, se këndështë ishte egzodi i fundit në fund shekullin i një popullit të tërë, ku zhbëhej një njësi e tërë geografike nga egzodi i njerëzve.